Bitcoin mund ta kishte bërë milioner pes fortmërinë nga Gjiloni. Shtatori vitit 2010 ishte kua kur Morina filloi të mirret me Bitcoin. Ai rrëfen për Tribuna Channel se se gjithçka nisi nga një laptop dytësor të cilin ai e përdorte shumë pak. Ishte ke një farë pushimin që atë ko, e patalon një laptop të dytë që e kom pasën, ka qenë një laptop i vjetër, me minu, mba nesë, për derisa unë e pata shku në shpim pushim. Kuru pata këthua e veqë i kishë bo 100 bitcoin. Në atë ko 100 bitcoin, në kohën kër i kom bo, ato nuk kam pas vlerë hitë, se nuk ka pas bitcoin i vlerë në tregë. Edhe i patalon që aty nuk ju marrë ma me ta. Kuru pata këthu ka shkurti, ka 7-8 shkurt, e pata pa që bitcoinit veqë pas kam rri vlera $1 për bitcoin. Pata gëzu te për shumë, edhe i pata konvertu 100 bitcoin në $100 për me festu me në shkurt që atë ko ka mesi shkurtit me festu dit lindjen, i pata hargju 100 bitcoin për një natë. Morina tregon se kërkon të bashkëfinancues për të investuar në bitcoin dhe kriptokorenci, për as kusht nuk i besonte. Me që thatë, a ja bëri disi dhe arriti që t'i blej pajisjet. Vlenë është ta me u theksu që më patarë dhe fatura e rrujë mësë 600 euro për një muj më banes ku jemi konë studenta veç, që u konë kogja e frikshme. U konë do ashtë mi qitë kogja do bitcoin, a për me pagu faturën e rrujë mësë në të ko. Në vite 2013-2014, a i kërkoj një interpretim ligjor për bitcoin dhe kriptokorenci ka banka qëndrore, për ata nuk ishin fare një huri se eksiston të diska e til. Në vitin 2014, Morina të gjitha të hyrat online vendosi të konvertojnë në bitcoin, vendimi cili në fund nuk i doli mirë. Në vitin 2014, kretë pare që i këmë bo të holat edhe të punëtorve edhe të hyrat e mija që i këmë pasën online, kom vendos me i konvertu në bitcoin, edhe shko ku i një problemi që i këmë pasën me një kompjuter që mu pa të prish, fatmirësisht nuk më kanë hu bitcoin atë aty, ose fatkecësisht me thonë, kom vendos me i qitë kretë hyrat edhe pagat e punëtorve edhe kretë me një online exchange, dhe më dhe me një online wallet, i cili në atë kohë ka qenë maj madhe, ka qenë rrët 90% e tregut. Mas një kohë që i kom qitë në atë, kanë qenë rrët 200 bitcoin, me vlerë në atë kohë $900 për bitcoin, ka falimentu faqja. Edhe i kom hu pa të bitcoin, edhe s'kom ujtë me i këtë kur. Vlera e bitcoinëve sa Besforti posedon të dikur, në një kohë më bëriti plot 10 milion euro. Kontabilisti cili përkujtesej për financat në firmën e ti, u që ditë kur kuptej se Morina kështë shumë vite që mirej me bitcoin, për kundër dështimeve, a i tregon se arritit të nëzjerë diçka nga investimi ti në këtë fushë.